ndoshta do të ishte shumë më saktë dhe më ndihmuese të mos i quajmë diabete, por ashtu siç i themi trosh në shqip, sëmundja e sheqerit. Sepse kjo është e vërtetë ajo që në një farë mënyrë anashkalohet me ose pa qëllim nga industria farmaceutike, ushqimore, spitalore, marketingu i televizioneve, media sociale dhe të tjera. Diabeti mellitus në fakt në shqip përkthehet përmbajtje e sheqerit, mellitus është sheqerit në urinimin e shpejt, diabet nënkupton urinim i shpesht dhe me përmbajtje sheqeri ose i ëmbël. Kjo video do të jetë një përmbledhje e shkurtër se si të shërohemi totalisht nga diabeti tipit të dytë dhe cilat janë trajtimet e suksesshme për diabetin tipit të parë dhe atë që quhet LADA ose diabeti 1.5. Sot pranohet më në fund edhe megjithëse me gjysmë zëri se diabeti tipit të dytë shërohet me anë të dietës, me anë të ushqimit. Madje dhe shoqata e diabetologjisë së Amerikës, ADA, ajo quhet ADA, ka ndryshuar atë udhëzuesin ose guideline-in që në vitin 2021 dhe me gjysmë zëri ose në një me rishta të vogla kur thonë ose me grama të vogla ka pranuar doon që ushqimi është një nga ilaçet që mund të përdoret për të shëruar ose për të trajtuar qindra miliona diabetikë në botë. Ka të dhëna të provuara, të mirë provuara, si thash, kudo në botë. Por këto rezultate janë shumë premtuese, punojnë gjithmonë dhe nuk do i shikoni të reklamuara diku për televizione ose sepse këto janë shërime falas dhe nuk ka përfitime ekonomike, as për bizneset, as për industrinë farmaceutike, sidomos atë ushqimore, industrinë spitalore dhe atë mjekësore spitalore. Mund të më ndiqni hollësisht në dy videot që unë kam publikuar më përpara, janë më të hollësishta dhe më të gjata, të dyja variantet e diabetit, trajtimi konvencional dhe trajtimi metabolik. Përshëndetje miq, sot do t'ju jap në mënyrë të drejtë për drejtë dy rrugët se si të shërohemi prej diabetit tipit të dytë dhe si të trajtoni me sukses diabetin e tipit të parë dhe diabetin LADA, ai që të dyja janë këto diabete insulinovartës. Konsultoni gjithmonë me mjekun tuaj të familjes dhe atë specialist, por ama nëse mjeku juaj heziton ose kundërshton idenë tuaj që ju doni të shëroheni nga diabeti, atëherë ose ndroni mjekun ose jepini atij këtë video dhe unë do të mirpres çdo lloj bashkëpunimi, qoftë edhe debat profesional me çdo lloj mjeku që është skeptik, qoftë shqiptar, qoftë edhe i huaj, kudo ku ju ndodheni në botë. Rreth këtyre sëmundjeve ose këtyre videove që unë shpjegoj rregullisht në çdo javë. Janë disa lloj diabetes si përcaktime. Për shembull, kemi diabetin tipit të tretë, që është e sklerozës ose demencës. Do flasim në një video më vete për atë sepse është shumë e rëndësishme. Si dhe kam folur më përpara për diabetin tipit të katërt ke femrat, që është ovari policistik. Shkakton 90% të infertilitetit tek femrës, edhe ovari policistik edhe fibroza uterine, të dyja bashkë. Dhe te kjo video unë ju kam shpjeguar se si fermat mund të shërohen pa problem fare, në vetëm 2 deri në 4 muaj, edhe mund të kenë shtatzani totalisht natyrale, pas gjithë viteve pritjeve ndoshta. Pa procedurat gjata, pak të dhimbshme, nuk do jenë të shtrenjta, janë shumë më të suksesshme se sa fertilizimi in vitro që zakonisht është ke 30%. Në këtë rast, trajtimi metabolik është 90%. Është shumë interesante si video, mund ta shikoni. E kam postoj këtu si kopertin edhe mund ta shpërndani ke kushdo që ju njihni. Do jetë shumë ndihmuese, është falas. Sëmundja e sheqerit është, siç ju kam thënë më para, është niveli i lartë i glukozës në gjak, mbi 120 mg për decilitër, kur matet e esëll sigurisht, dhe kur hemoglobina e glukozuar është mbi 6.5%. Te tipi i dytë, do më toa për të treja diabetet. Ke tipi i dytë kemi, përveç saj kemi dhe insulin të lartë. Ndaj, ju lutem, si që shpjegova më para, në qoftë se ju mjekoni gabimisht, keni diabet tipit të dytë dhe mjekoni ose mjeku ju ka dhënë ilaçe insulin ose sulfanilure. Duhen që këto të dyja mjekimet dhe ju duhet të zvendësoni ose me ndonjë nga ato ilaçet që janë SGLT2-shi ose metformin. SGLT2-shi janë canagliflozina, dapagliflozin, empaglifzofin, me një nga këto ilaçet. Përkohësisht, derisa ju të ndryshoni edhe të hiqni këto ilaçet pasi të jeni shëruar sipas kësaj shpjegimi që do ju jap edhe sot. Ndërsa ilaçet e tjera që ju ndërkohë që jeni duke i marrë,
do i mbani ndoshta edhe për 3 deri në 6 muaj. Përpiqeni të mbani metforminën, sepse ajo është shumë ndihmuese dhe punon këtë gjithë njerëzit, është totalisht e lirë, po thuajse falas kur thon. Në krahasim me gjithë ilaçet e tjera. Nga mënyra se si do keni disiplinë ose do mbani këtë sukses në mënyrë të ushqimit metabolik, mund të duhen diku ke 3 muaj afërsisht deri në 6 muaj të që ju të shëroni totalisht nga diabeti. Këtu jap disa rekomandime kryesore dhe përpiqeni të bëni sa më shumë nga ato. 1, 2, 10 të gjitha. Sa më shumë, aq më shpejt do shëroni nga diabeti. Pra, rekomandimi i parë janë heqja, si thash, sëmundja e sheqerit. Çfarë do bëjmë? Do heqim gjithë problemet që kanë lidhje me sheqerin ose gjithë sheqernat. Janë sheqernat, janë karbohidratet, janë frutat, ëmbëlsirat, sodat, gaz, ato pjetë me gaz, alkoholi, janë këto patatet, drithrat, hiqni se s'bën, duhet kategorikisht janë vajrat vegetale. Edhe sigurisht duhet të hiqet alkoholi, duhani, dhe ushqimet që shiten keto janë të gënjeshtra, buka, orizi, mjalti. Këto janë provizorisht, sa të shërojeni. Përdorni sa më shumë ose mbani gati të keni vezë të zjera, të skuqura me gjalp, misha të çdo lloji, flasim për mish viçi, qengjidhi, dersh, shpend të ndryshme, peshq, konserva, kremviçe. Pavarësisht se thon për kremviçet që janë të dëmshme, absolutisht janë jashtëzakonisht shumë të mira. Përdorni kafe dhe çaj. Bulmeti me mas, po duke shmangur qumshin. Nga bulmetat ju nuk do të merrni qumësh fare. Shtoni sa më shumë, siç kam thënë, për sëmundje të ndryshme, turshira të ndryshme. Në sasi yndyrë mund të përdorni pa problem fare gjalpin e shkrir, dhjamin, cipën e qumshit kur thon, vaj ulliri, vaj kokonati, vaj avokado, vaj palme. Pra, jo vajrat vegetale, ato farore, por këto vajrat e tjera. Hani derisa të ndjeni të ngopur, nuk po i thot njëri që të kufizojeni në kalori ose në ushqime, por aman hani derisa të ngopeni me këtë lloj ushqimesh. Pavarësisht kalorive, siç ju thash. Sepse nuk do rritet as sheqeri as insulina në gjak, nëse ju nuk hani sheqer dhe nuk ngacmoni insulinën. E kuptoj që është shumë e vështirë se si ta realizoni këtë rrugë, sepse do të hapat e para ose ditët e para janë jashtëzakonisht shumë të rëndësishme dhe është shumë e vështirë që ne ti tundojmë ushqimit. Sidomos po ta dish që edhe unë vet, kur e di që në frigorifer do ketë kek ose ndonjë frut, nuk do më zgjumi derisa ta ha, derisa ta mbarojmë. Është këtë të gjithë, absolutisht. Është shumë e vështirë. Atëherë unë po ju them diçka, po ju jap rrugët që përdoren nga shumë klinika ndryshme ose nga njerëz ndryshëm. Mos mbani asnjë produkt tjetër në shtëpi nga këto që ju përmenda më lart për të paktën një periudhë 3 mujore deri në 6 mujore. Dhe këtu ju duhet sigurisht ndihma e familjare. Mbani mend si postulat këtë shprehje që po ju them. Nëse nuk e ke në shtëpi, nuk do ta hash. Pra, nëse ju do i hiqni këto ushqime që kanë këto sheqernat ose këto karbohidratet ose vajrat, nuk do ta hani. Kjo do ju shpëtoj. Kjo është kryesore që ju mund të shpëtoni nga kjo gjë. Mbani ushqim të gatshëm shtazor në frigorifer dhe hani sa të doni, pa problem fare. Edhe kremiçe, vezë të zjera, qofte gjalp, prisni sop gjalp të ngrirë, turshira. Mos harroni që t'jeni gjithmonë të hidratuar. Jo me egzagerim, mos pini ujë me zor, pini aq sa të ndjeni të hidratuar dhe të mjaftueshëm, të mos keni etje, mos keni tharje buzësh. Problemi kryesor, siç thash, zgjat vetëm pak ditë. Zgjat sepse ekziston në mënyrë fiziologjike. Nuk është ke ty ose ke tjetri. Ndodh këtë gjithë sepse është brenda qelizave tona. Pra, në 3-4 ditët e para, ai që mund të ndjeni, nëse zbatoni këtë lloj regjimi, do ndjeni ndoshta dhimbje koke, edhe një far bezdie ose një far acarimi. Është pikërisht sepse ne po ulim insulinën, glukoza po bie dhe po fillon të zvendësohet, të kaloj nga djegja me sheqer, po harxhon glikogenin që kemi në mëlçi ose në muskuj dhe fillon djegja e yndyrnave, acideve yndyrore. E kjo është kjo periudhë 3-4 ditore. Menjëherë pas kësaj, me fjalë, do të ndjeni, nëse ju rezistoni 3-4 ditët e para, do ndjeheni jashtëzakonisht të lehtë, do ndjeheni jashtëzakonisht mirë,
do dukeni sikur do keni shumë energji, metabolizmi do rritet dhe do tendoni biles edhe televizni më shumë. Duhen rreth 2 javë, në total duhen rreth 2 javë në mënyrë që kjo motori që prodhon energji në trupin tonë, quhet brenda qelizave në çdo qelizë, në të 10 miliardë trilion qeliza në trupin tonë, se në secilin prej tyre kemi këto motorët, të cilat prodhojnë energji. Quhen mitokondre, mbajini mend sepse do na duhen në shpjegimet e ardhshme, janë mitokondret, këto prodhojnë energji. Pra, këto mitokondre deri tani ne i kemi mësuar, nëse jeni me diabet, i kemi mësuar që të djegin glukozë, zëre se po djegin qymyr ose naftë. Është si tip termocentrali që punon tërë kohës, duke lëshuar edhe mbetit e tjera në trup edhe në qeliza, jashtë qelizave. Dhe ne po e ndrojmë këto ingranazhet e këtij motori nga qymyri ose nga nafta, që krijon dëme edhe shumë mbetje toksike në qelizë, po e shndrojmë, po e kalojmë në energji diellore ose energji hidrike, siç në hidrocentrale. Pra po e kthejmë në energji të pastër. Pra, duhet një 2 javësh, është një nga enzimat, është cikli Krebsit që prodhohet energjia, është një nga enzimat e cila do 2 javë. Në ato 2 javë është ajo çelësi i suksesit. Nëse ju arrini të duroni do 2 javë, unë mund të shpjegoj edhe nga ana biokimike, është diçka e gjatë, do ta shpjegoj diku më mbrapa në videot e ardhshme me fjalë sepse do na duhet, por ama don për ta ditur. Pse njerëzit nuk rezistojnë dot ose nuk e mbajnë dot, është pikërisht sepse duhet të dini që 3-4 ditë para ne fillojmë të harxojmë sheqerin dhe glikogjenin, rezervën e sheqerit, dhe gjithashtu fillojmë ulim insulinën. Dhe pastaj nëse ju e mbani, pas 7 ditësh insulina do ketë ulur, dhe pas 2 javësh ne do fillojmë të prodhojmë acide yndyrore tërkohës ose të shkrim dhjamin, duke mbajtur energjinë e pastër, siç thash, sigurisht hidrocentral, jo më termocentral, dhe duke çliruar jo vetëm këto, po edhe ketonet, të cilat do rifillojnë të rregullojnë të gjithë qelizat e trupit tonë, t'i rinojnë, t'i bëjnë të reja nga fillimi, është si me thënë një riparim total, remont total i të gjithë trupit tonë, nëse ju nuk fusni këto ushqimet, siç u thash, me glukozë, me sheqer dhe me vajra, me fruta e të tjera. Pra, nga ana nuk po thëdojnë që mbani në mënyrë strikte këtë gjë, me fjalë, nëse ju keni një ditëlindje ose një darkë me shokët, me fjalë, një herë në muaj, me fjalë, mund të hani diçka edhe ekstra, por ama mbani atë ndërgjegjen që ju po bëni diçka për të shëruar përfundimisht. Nëse doni, mund të shtoni ndonjë zarzavate në dietën tuaj, kastravec, lule lakër, perime të pjekura, po jo të skuqura, siç e thash, në vajra vegetale, dhe shmangni patatet gjatë kësaj periudhe. Shumë pak fara këto aroret, me fjalë, por jo bajame edhe lajthi, vetëm ndoshta pak ara, jo fara, kungulli fara lule dielli që njerëzit hanë shpesh, me fjalë, sepse kanë shumë omega 6 dhe inflamacion dhe ta mbajnë diabetin e përkeqëson, nuk është se e përmirëson. Mbani mend, kjo nuk është për gjithë jetën, se një dikush do thotë si mund ta bëjmë këta, nuk është për gjithë jetën. Është derisa ju të shëroheni nga diabeti. Pra derisa ju të hiqni ato dëmtimet që ky diabeti shkaktojnë në gjak. Pra mos harroni diçka, glukoza bën dëme në kapilarët, në enet e vogla fare të gjakut, gjithu me qelizat, ndërsa insulina e lartë, që është pasojë e sheqerit të lartë, shkakton dëme në arteriet e tjera më të mëdha. Pra, nëse ju glicemia siç u thash, pas një jave glicemia do bie më pak se 100% me fjalë, ju asiguroj këtë gjë, dhe matja e hemoglobinës së glukozuar, që bëhet një herë në 3 muaj e gjysmë, sepse kaq është ajo, jetëgjatësia e eritrociteve, do ulet më pak se 6.5. Pra nëse ju keni hemoglobinën e glukozuar 11, 12, jo shikoni në analizat që keni gjakut, shikoni glukozën, do shikoni dhe HbA1c. Nëse ju keni në çdo lloj vlere mbi 6.5, me fjalë 8, 9, 12, 15 e kanë disa herë, jashtëzakonisht rënd, por ama në çdo lloj vlere, nëse ju zbatoni këtë në pas 3 muajve, vlera e kësaj do jetë pothuajse më pak se 6.5. Siç ju kam thënë, prediabeti nga 5.6 deri në 6.5, prapë është diabet, prapë ju keni, pavarësisht se mjeku thotë që sheqeri është në rregull. Jo, insulina është e lartë.
Insulina është problemi që na shkakton dëme në trup dhe kam thënë, u insistoj gjithmonë përpiqeni të nëse jeni jashtë shtetit tonë të kërkoni të bëni insulinën. Nëse jeni në Shqipëri nuk e di, nëse ndonjë nga laboratoret arrin ta bëjë insulinën, do ishte shumë e vlefshme, është shumë e ndihmuese për ju. Përveç kësaj, mos harroni diçka, kur mas insulinën, gabimisht e thonë që po të jetë më pak se 25 është në rregull. Jo, absolutisht, duhet të jetë më pak se 10, më pak se 7 mikro unit për mililitra. Sa për djeni. Pas kësaj periudhe, nëse ju do në arrini të shëroni, nëse do doni 3 muaj, nëse doni 6 muaj ose 1 vit, është varet nga juve. Varet sa do bëni nga këto këshilla. Po t'i bëni të gjitha, me fjalë, do keni në 3 muaj nuk keni zyrtarisht nuk do keni më diabet. Po nëse do bëni më me ngadalë ose me hope kur thon, mund të zgjas prap 6 muaj ose 1 vit, por aman suksesi është i garantuar, do shërojeni nga diabeti. Për ata që kanë diabet tipit të parë dhe LADA. LADA çfarë është? Late autoimmune diabetes of adulthood. Me fjalë, diabeti i shfaqur në moshë të madhe në mënyrë autoimmune. Zakonisht ta persona që kanë diabet tipit të dytë dhe mbi ata u mbivendoset diabeti i LADA ose diabeti tipit të parë. Pra kanë diabet tipit të parë mbi diabetin e tipit të dytë. Dhe sigurisht që diabeti tipit të parë ju dini që janë ata që nuk kanë sëmundje autoimmune, nuk kanë qelizat beta në pankreas. Duke mas patur këto qeliza, ata nuk prodhojnë insulin dhe sheqeri është gjithmonë i lartë në gjak. Ata janë të detyruar LADA edhe diabeti tipit LADA është 1.5, diabeti 1.5 dhe diabeti tipit të parë mellitus, por ashtu këta janë detyruar që të marrin gjatë gjithë jetës insulin nga jashtë. Por aman, siç u thash, mirë do ishte që këta duke mbajtur nivelin ose duke pasur një dietë keto ose me shumë pak karbohidrate, më pak se 50 gram në ditë, ata do arrin ta menaxhojnë diabetin tipit parë. Pra, diabeti nuk do ke nevojë për shumë insulin, zakonisht ata marrin 100, 110, 120, 130 në varësi të ushqimit si e llogarisin me sheqerna. Nëse ju e uli sasinë e karbohidrateve më pak se 20 gram në ditë, edhe më pak se 10% të totalit të karbohidrateve të ushqimit që merrni, kalorive që merrni, ju mund ju nevojitet të përdorni vetëm 10 unite insulin tërkohës. Sa më pak sheqer në gjak, aq më pak dëme, sa më pak insulin në gjak, aq më pak dëme. Keni parasysh që diabeti tipit të parë dhe diabeti LADA e kanë një djatësinë diku ke 11-18 vjet, po 10 deri në 20 vjet më pak se sa njerëzit mesatarja e njerëzve. Ndërkohë që ju po të zbatoni këto metoda me keto diet, me shumë pak sheqer dhe me shumë yndyrë, që zvendçoni sheqerin me yndyrë, jetësia do jetë totalisht njësoj. Pra, do fitoni 10 deri 20 vjet jetë dhe do hyni totalisht në asnjë lloj problemi të jetës, pothuajse si gjithë njerëzit e tjerë. Rruga e dytë, shumë e rëndësishme, pra rruga e parë që rruga ushqimore, rruga e dytë është ajo që kam shpjeguar në shumë video. Është agjerimi disi i gjatë. Është e vështirë dhe kjo, sigurisht. Parma mund të filloni një javë ose javën e parë duke hequr mëngjesin. Provojeni të hani në drek edhe në darkë. Po të heqni mëngjesin, me fjalë, ju keni krijuar rreth 14-15 orë fasting ose agjerim. Dhe pastaj më mbrapa, me fjalë javën e dytë, ju mund të mos hani pas orës 6 të mbasdites. Pra nga ora 6 të mbasdites, 6-7 deri në orën 1-2 të drekës, ju jeni 18-20 orë agjerim. Kohë mjaftueshme që qelizat tona të riparojnë totalisht për atyre, të zvendçojnë organelet e dëmtuara, të largojnë energjinë e tepërt, të largojnë toksinat, helmet që siç u thash që janë prodhuar nga djegja e glukozës. Dhe vetëm siç u thash, në 4 deri në 7 ditë niveli juaj i glukozës do të jetë totalisht brenda normës. Pra, në 7 ditë ju nuk do keni më diabet. Glukoza do jetë më pak se 100, jo 120, po më pak se 100. Dhe pastaj siç u thash, brenda 3 muaj e gjysmë, hemoglobina glukozore do jetë më pak se 6.5. Hemoglobina glukozore është glycation, ose ajo ngjitshmëria që thash ke video e kaluar e proteinës globulin. Pra në ruazat e kuqe të gjakut kemi atë molekulën hemoglobulinë. Po globulina është ajo të cilat i ngjitet glukoza. Dhe kjo matet
sa është? Jetësia është 3 muaj e gjysmë dhe kjo madhe gjithmonë 1 herë në 3 muaj e gjysmë. Pra, si që thash zyrtarisht, ligjërisht ju do jeni të shëruar në 3 muaj e gjysmë nëse zbatoni këtë regjim. Shumë kujdes duhet keni sepse po të zbatoni këtë lloj mënyre, do keni një përmirësim ose një pothuajse zhdukje të tensionit të lartë në gjak. Pra nëse diabetikët kanë tension të lartë. Pse? Sepse hipertensioni shkaktohet nga insulin resistance, siç e thash. Janë këto dy video, do të thonë mund të shikoni shumë hollësisht për të kuptuar çfarë ndodh me insulinën edhe me rezistencën e insulinit dhe pse kemi hipertension. Pra duke hequr insulinën dhe rezistencën e insulinës, nuk do kemi më hipertension. Hipertensioni shrohet në 7 deri në 10 ditë me një herë. Dhe duhet keni kujdes me ilaçet që merrni, flisni me mjekun ose të masit tensionin 2 herë në ditë, në mënyrë që të ulin dozën dhe të hiqin këto ilaçet e hipertensionit nëse ju mbani këtë lloj regjimi. Gjithashtu do keni rritje ose përmirësim të punës së zemrës, kujtesa do ta ndjeni me një herë, pamja, syt, raportohet nga shumë njerëz që shikimi bëhet më i qartë dhe më i mirë. Nuk do keni më neuropati, është ajo dhimbja e gjymtyrëve. Do dobësojni, do ndjeni që do uleni në peshë dhe do keni një gjumë shumë më të mirë se sa më përpara, duke hequr edhe gërhitjen ndoshta. Pra, mund një listë me pothuajse 100 përfitime mund t'i shkruani dhe këto do jenë bashkë me zhdukjen e diabetit mellitus. Unë për veten time kam 6 vjet që ushqem një herë në 24 orë, është vetëm në mënyrë pavarësisht disa herë jam me hope, ha ëmbëlsira, kam ngrënë të jetën ëmbëlsira, jam shumë i sëmur, i varur nga sheqerat, po tentoj ta mbaj her pas here me agjerimin e gjatë, një herë në 24 orë, sa disa herë 48, 72 e kam bërë në 96 orë, të paktën 2 herë deri në këto vitet e fundit. Kur kemi një rast, si që thash, raste me pushime ose raste me festa familjare ose shoqërinë, nuk kufizohen. Ndihmë e madhe, siç që kam thënë më përpara, është lëvizjet, muskujt. 40% e trupit tonë që janë muskuj, me fjalë, përpiquni të shfrytëzoni sa më shumë sepse ato ju heqin glukozën dhe ju heqin ulin insulinën në trupin tonë. Pra, problemi i diabetit është insulina, jo sheqeri. Mbani mend gjithmonë. Ne masim sheqerin, po problemi është insulina. Ai shkakton vdekje, ai shkakton probleme, ai shkakton dëmtimet e gjakut, ai shkakton gjithë problemet që kemi ne. Insulina është e mirë në vlera normale, ka 15-20 funksione, në çdo lloj vlere të rritur, ajo bëhet jashtëzakonisht e dëmshme. Siç u kam thënë edhe këto vitet e para të diabetit, mos u ulni pas të ngrëni, përpiqeni të lëvizni, dilni, ecni, mos ta depozitoni si dhjam. Nëse keni 100% disiplinë, siç u thash, do shëroheni përnda 3 muajve. Oficialisht nga zyrtare. Nëse keni 80%, 60%, 40% vullnet, pra nuk i bëni dot të gjitha, po bëni disa nga ato, nuk do shërojni për 3 muaj, po do shërojni për 6 muaj ose për një vit. E caktoni ju kur do shërojni. Varet sa ju ka ardhur në majtë të hundës diabeti. Kërkoni gjithmonë bashkëpunim me familjen dhe me shoqërinë. Si që thash, për punë diabetit tipit të parë dhe diabetit lada, përveç se do merrni shumë pak insulin po të bëni këtë lloj diete, do keni shumë pak sheqer, dëmtime që keni, edhe përveç se kësaj do keni edhe përfitim financiar, sepse me sa dioni insulina është goxha e shtrenjtë. Përdorni sa më pak karbohidrate, më pak se 10%, 5% të tyre. Mos ngatroni nëse mjeku ju thot mos bëni këtë lloj diete sepse sidomos diabeti tipit parë se do shkaktoni ketoacidozën ose acidoza ketonike. Është tjetër gjë, acidoza ketonike, e cila shkaktohet kur niveli ketoneve në gjak shkon mbi 15 milimol për litër, dhe është tjetër gjë kur në këto mënyrën se si unë shpjegova për gjithë llojet e diabetit, kur kjo vlerë shkon nga 1 deri në 3 milimol për litër. Kjo quhet terapi ose vlera terapeutike ose mjekuese të ketoneve në trupin tonë. E rrezikshme është kur janë mbi 15. Me këtë lloj diete, sikur edhe vetëm mish të hani nga mëngjesi në darkë ose vetëm gjallë të hani nga mëngjesi në darkë, ketonet nuk do shkojnë më shumë se 4-5 maksimumi. Nuk arrin dot kur 15. Ajo është vetëm ke diabeti tipit parë, në disa raste nga keq mjekimi ose nga keq llogaritja e insulinës.
Flisni me mjekun tuaj, siç u thash, për punën e tensionit, kombinoni ilaçet e tensionit dhe të diabetit për t'u ulur si vlera dhe flisni me kardiologun sepse siç u thash, ju zakonisht merrni dhe ilaçe të zemrës dhe të ulin dozat edhe të përshtasin ndoshta ilaçe të tjera. Mund të bëheni pjesë të gjithë këtyre miliona njerëzve që janë sot në botë dhe kanë shëruar ose kanë mbajtur në menaxhim shumë të mrekullueshëm të tre këto lloj diabetesh. Më shkruani në komente nëse kjo video ishte e thjeshtë për t'u kuptuar dhe sa mund ta realizoni atë. Subscribe në këtë kanal të YouTube-it dhe ndani videot me miqtë tuaj sepse ata do kenë përfitime po ashtu si edhe të shohin ato sëmundjet si edhe juve. Ju uroj një ditë të mbarë dhe kujdeseni për shëndetin tuaj me dietë e mara, edhe dietë e reja që merrni. Mirupafshim në videon e ardhshme.